Jemi të fokusuar, diskutohet e klajmi minutës së fundit, i cili ka të bëj me institucionin e presidentit, është dekretuar Milva Ekonomi si ministre e bujqësisë, që zëvëndëson Bledi Çuçin, i cili tashmë do të mbaj një tjetër post ministror, jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe që lidhet me ministrinë e brendshme, nuk ka patur asnjë lloj hezitimi dhe tashmë kemi edhe dekretin. Pra, ja ku janë edhe materialet të cilat janë në ekran, ne po i shohim së bashku, nuk ka humbur kohë, presidenti Ilir Meta ka dekretuar emërimin e detyrë të dy ministrave të rinj, Milva Ekonomit dhe Bledi Çuçit. Milva Ekonomi do të jetë pra ministrja e re e bujqësisë. Ajo është diplomuar për financë kontabilitet në Universitetin Aleksandër Gjovani në Elbasan, ka qenë në 2016-ën ministre e ekonomisë, para se të merrte pra ka qenë zëvendës ministre, është para se merrte këtë post, një jetë edhe për drejtim prej 10 vitesh të Institutit të Statistikave, sigurisht një figurë e njohur, një person i cili sigurisht ka një karrierë brenda rradhëve të Partisë Socialiste. Ndërsa Bledi Çuçi propozuar pra dhe tashmë i dekretuar, deri më tani ka qenë ministër i bujqësisë dhe zhvillimit rural, ndërsa sigurisht pra nga shtatori 2013 deri në mars 2017 u shtoi detyrën e ministrit të shtetit për çështjet vendore, është koordinatori kombëtar kundër korrupsionit dhe njihet në fakt për zbatimin e reformës administrative territoriale, një nga reformat më të suksesshme të mandatit të parë të qeverisë Rama. Ndërkohë, në këto momente e vijon edhe seanca parlamentare, ku ne her pas here sigurisht do të jemi të fokusuar, por do doja që fillimisht jemi pak me kolegen Klesiana Omeri. Klesiana, të përshëndes, por para se të ndalemi tek seanca e parlamentit, do të jemi pra të fokusuar edhe tek dekretet, të çfarë dhe vendimi pra është marrë sot nga presidenti, cili nuk ka humbur kohë për të dekretuar dy ministrat e rinj. Sigurisht që me Klesianën do të jemi për çështje sekondash dhe do të shohim edhe agendën në fakt të parlamentit dhe do të përpiqemi që të kuptojmë se çfarë realisht ndodh edhe në seancën e radhës që do të jetë. Sigurisht që ka patur një lloj debati në fakt gjatë ditës sot me cili lidhet me gjykatën pra kushtetuese, që si duket ka ndezur debatet, sepse votimi vetëm një kandidati, si pas Ralf Gjonit, është në shkelje të hapur edhe në shkelje të plot me ligjin, ndërsa Basilika Hysi ka thënë se nëse duham që gjukata të funksionoj, nuk duhet humbin ko, por duhet të votojmë. A fatet dijen, kur them dijen i referohem asaj se çfarë realisht në vjen si mesaj i qartë nga ambasador të akredituar në vëndin ton. Klesiana, të përshëndes. Po, Aida, në fakt, vetëm pak minuta më parë, presidenti Ilir Meta ka dekretuar dy ministrat e zgjedhur tashmë dhe nga kreu ekzekutivit Edi Rama, për ministër të brendshëm Bledi Çuçin dhe për ministër të bujqësisë, që do të zëvendësoj Bledi Çuçin, do të jetë Milva Ekonomi. Ka qenë ky vendimi i bërë ditën e djeshme publik në kreu i qeverisë, ndërsa mëngjesin e ditës sotme i janë dërguar zyrtarisht edhe emrat presidentit Ilir Meta dhe në fakt nuk kanë kaluar shumë orë nga vendimi që ka marrë presidenti i Republikës për t'i dekretuar të dy emrat. Në fakt, duket se nuk ka pasur asnjë lloj pakënaqësie as nga ana e kreut të shtetit, duke marrë në konsiderat precedentët e mëparshëm që ka pasur për mos dekretim ministrash. Kujtojmë rastin e Sandër Lleshajt që ka pasur një vonesë të madhe për ta dekretuar, po ashtu dhe mos dekretimin e ministrit të punëve të jashtme Gent Cakaj dhe në fakt në këtë rast presidenti i Republikës nuk ka vonuar për dekretimin duke nënkuptuar në fakt dhe që është dakord me dy emrat e zgjedhur nga kryeministri Edi Rama pikërisht për të drejtuar ministrinë e brendshme pas dorëheqjes së Sandër Lleshajt dhe ministrinë e bujqësisë pas lëvizjes së Bledi Çuçit. Po, Aida. Ndërkohë, do të ndalemi pak tek seanca e sotme për të kuptuar se çfarë ka rëndësi një seancë e cila përgjithësisht ka nisur me debate, nëse do të shpreshim kështu, duke u referuar edhe asaj se çfarë diskutohet dhe çfarë pritet që të prodhoj pra përsa i përket të kushtetueses. Çfarë ka ndodhur deri tani?
Po, ajde, në fakt është një seancë e ngjeshur sa i përket rendit të ditës, por diskutimet më të shumta deri më tani ka pasur çështja e gjykatës kushtetuese dhe votimi që do t'i bëhet antarit që plotson vakancën nga kuvendi Altin Binajt. Në fakt ka pasur një përplasje verbale pikërisht me deputetin e opozitës së re Ralf Gjoni dhe po ashtu nën kryetaren e kuvendit Vasilika Hysi, sipas deputetit Ralf Gjoni, kandidimi i një vetëm kandidati në fakt është antikushtetues duke hedhur akuza dhe për mënyrën se si po përpiqen të ngrenë gjykatën kushtetuese, ndërkohë zonja Hysi në fakt e bëri të qartë se nëse do duhet që ta plotësojë një nga kushtet kryesore të ndërkombëtarëve për plotësimin e gjykatës kushtetuese, do duhet që mos të ketë pengesa dhe sipas saj edhe ndërkombëtarët e kanë lejuar lejimin e një të vetmit kandidat, pasi ashtu siç e theksova zoti Binaj plotëson vakancën nga ana e kuvendit të Shqipërisë dhe në fakt plotëson edhe kuotën për 5 kandidatësh për gjykatën kushtetuese dhe duke qenë se duhen vetëm 6 kandidat, betet vetëm një kandidat tjetër nga ana e presidentit të Republikës që të bëjë dhe funksionale gjykatën kushtetuese dhe po ashtu të plotësojë dhe një nga kushtet kryesore të ndërkombëtarëve për sa i përket çështjes së negociateve ajta. Ndërkohë çfarë do presim sot nga parlamenti duke parë agjendën, do të ketë një fjalë kryeministri Edi Rama. Në fakt pritet të ketë një komunikim kryeministri Edi Rama, ndonëse në agjendën e ditës nuk është përcaktuar, por do të ketë votim të paketës për 7 ligjeve në fakt që janë në funksion të marrëveshjes 5 qershorit që i lejojnë spak të hetoj krimet zgjedhore, por dhe një sër pikash të tjera që janë ndërkërcuar në Këshillin Politik, por që tashmë do të jenë të formuluara edhe në ligj në funksion të zgjedhjeve të 25 prillit. Do të rrëzohen dhe dy dekretet të presidentit Ilir Meta, pas është dekreti që ka të bëjë në fakt me më rëndësishmi për buxhetin e vitit 2020, për të cilin ka pasur shumë akuza nga ana e majorancës se po mbahet peng, por pas kthimit në kuvend asnjë prej argumenteve të presidentit të Republikës nuk janë marrë në konsideratë dhe pritet që shumica socialiste ta rrëzojë dhe të kalojë buxhetin për vitin 2020. Por gjithashtu Aida është edhe çështja e pensionistëve, pasi ashtu siç e theksova është bërë një rishikim për buxhetin e këtij viti dhe do të ketë edhe një shumë të alokuar për pensionistët për shpërblimin që ata do të marrin prej 50.000 lekësh për festat e fund vitit. Janë këto disa nga çështjet kryesore të cilat pritet të marrin votimin e ligjvendësve, por po ashtu do të jetë edhe një tjetër moment i rëndësishëm, pasi në orën 12:30 do të jetë presidentja në detyrë Vjosa Osmani, e cila do të mbaj një fjalim në kuvendin e Shqipërisë pas takimit që pati me krye parlamentarin Gramoz Ruçi, ku në fokus ka qenë pikërisht marrëdhënie Shqipëri-Kosovë, por edhe sa i përket akuzave që UÇK-ja po përballet së fundmi, duke qenë se një sër eksponentësh të rëndësishëm të Kosovës janë në gjykatën e Hagës dhe pikërisht krye parlamentari Gramoz Ruçi ka shprehur mbështetjen ndaj gjithë situatës me të cilën po përballet Kosova momentalisht ajda. Mirë, unë të falenderoj, Klesiana, ne do të jemi sërish së bashku në një komunikim tjetër duke parë dhe zhvillimet në fakt në sallën e parlamentit.